Jemi kthyer në pjesën e dytë për sonte në këtë emision të përjavshëm bashkë me publikun tonë, bashkë me stafin tonë që është e mrekullueshëm. E kemi një mysafire që se cila femën ka qef me taku, po dhe moshkujt, po për moshkujt s'po punon, po punon veç për femna. Do më thonë tash është në trend mu vesh bukur, mu duk bukur, sidomos femët dhe kanë pikën më dop dukjen e tyne kur dalin, ku janë shpe fort, nuk i dhojnë shumë rëndësi, po kur dalin kanë qef, edhe mu banun ka 6 orë, po dhe mu duk bukur. Blerina Kllokoçi, Rrugova, Blerini gëzuar. Gëzuar. Mirë se na ke ardhur. Mirë se gjeta. Faleminderit që ke ardhur. Faleminderit shumë për mua, është kënaqësime që jemi mysafirët e tu. Edhe pse neve, mbas sa kohë, po edhe për ne do të më të pa. Është në, me shumë qaf e kam pranuar ftesën të puna dhona pagës e famshme në emision tonë. Ti je famshme puna jote të ka bëu famshme ty edhe jeta jote. Jo, po shpresoj tash që edhe emisioni jot. Emisioni jot mundet më ndihmu, mundet më ndihmu më u pa më shumë edhe më ushit më shumë produktit sepse është brand edhe për neve, është kënaqësi se prodhohet në Kosovë, është i ka kreatorë shqiptare, i shkon majde në Kosova, domethënë është një farë kanari edhe për neve. Po normal, është privilegj për jo vetëm për mua, por për këtë stafin ton që thjesht me promovu brendin ton në emision ton. Sa staf ki, Blerin? Nuk, stafin e kemi të një numër jo shumë të madh, e kemi numrin e caktuar. Kështu ti nuk po të shkojnë në për Gjermaninë as në për do sektorë si po shkojnë? Në për Gjermaninë, në për Zvicër, në për diaspora. Vetëm largesë që kanë kanë largesën pushimit lindjes, 6 muaj. Edhe apo 6 muaj kanë pushimin lindjes, ha? 6 muaj ose 9 muaj ose 1 vjet, varet pi mandej. A jep çeveria gjysën e pagës sa? Val nuk e di na zakonisht 6 muaj i dojmë na rrogat, çu që kemi pas më herët, mandira pjesën tjetër nuk e di. Apo lindin shumë apo shtohemi si popull, apo lindin se tash në bazë punëtore vetëm sa jem të ushtu. Se unë se di, unë po më duket që po. O këtë domethënë okay kam mirë. Po më duket që po. Na është ashtu thotë ky popull se është i mirë, Blerin. Ta gom tash ti mu kështu. A din mu vesh shqiptar? Normal që din mu vesh. Edhe jemi shumë përpara, shumë më përpara se sa krejt rajonet. Për ka dukja po. Ma mirë si në Shqipëri edhe në Malzinë, në Maqedoninë. Shumë. Te na do të thonë ka ndikuar ndoshta kjo kuat tranzicionit më shpejt se sa vende tjera. Kemi pas fatin që kemi pas shumë mentalitet e kulturat ndryshme që kanë marrë mas luftës. Po, unë mi ke u lekse, dreshe i biri! Kështu që ka ndiku edhe normalisht edhe diaspora kur ka ardhë, na kanë pru, na kanë bo mundi për esma. Absolut, ata kur vinë, do më thonë, nebojnë një farë trendi e bini dhe një farë kulturët për përëndimit. Kështu që mendoj që jena shumë ma nalë se sa krejt vendet të rajonet. E pse Blerin ma shumë trek gjonë? Tesha apo veshje për femna si për moshkull, do të thonë ka më shumë zgjidhje. Jo, njëjtë është. A ke thonë më amolle? Jo, njëjtë është zakonisht, po te na femna do thotë i kushtona pak më shumë rëndësi. Unë nuk jam e pajtimit me po ta dhoni kritik se zakonisht femrat edhe në shtëpi veshin edhe ndreqën. Nuk është që në shpirrina që në trenirë, ka unë halas një herë s'këm nëjnë në shpirrë trenirë. Po thamë që në shpirrin desh, po më nëjnë do, atin ku dalin për jashtë një kushtojnë më shumë në zivishis, ama do shtë me dalë të kujdesi për vetën femnat, a kujdesi ma shumë si moshkujt, a ka ma pik do veshën, a që ka problemi me femna? Se vënohën me dalë për shumë me hypë në kërë me shku në punë, ose me shku me i takim, ose me i dasëm, ose me i vemë. Po jo, nuk është që veshë të dukja, se na këna shumë obligime se sa jo, do të mi rahatu thmi, do të mi këshyre, a mos këna lona i shpëret dheza jo, do të mi këshyre mos i këna lona hekurin në rrymë, një milion e topa të sabina, do të mi këshyre mos u prish qeshmi, mos u prish rrymë, mos u prish, mos më pik kulmi. Jo, ato tona që momentale, do të që na do të mi këshyre këtë komplet para se me shku mu vesh, me botosh, dërsa jo moshkujt, se këna atë problem, veç i vesh një tesha të prim kërë në pritë. Na më budal, na djemë. Plus, e këni përgjës, jo e këni fatin, se na jau e kruus, mi jam dresh, mi jam buna gati këtë teshat. Edhe një për kërkesave që ma interesante kërë kom punu për SHKK-n, Shërbimi Kryesues Kosovës, ka qenë që thjesht materialin që kemi përdor, e kemi përdor të tillë që mos me pas nevoj me hëkurus. Me hëkurus, vish me vesh, të drejt. Do dhe me vesh, do dhe kemi mëndu edhe për gratë e tëne, ose nonat e tëne që thjesht mos mullot shumë. Okej, e di që... Edhe tash do dhe kemi shku edhe për brendin bukur, kemi shku me produktet edhe me materialet. Shko ki brendin bukur, tash një spikana pak? Hale Birin. Bukur është në gjenë. Po, bukra ma. E vukër ma. Është jarë që thjesht njëve femnave, nërmaj që dhe moshkove, po njëve femnave duhet të më nga komplimentu gjithë të ditë. E kene si pikë dobë, këmë në kene qefë komplimin dhe femnave? Normal. Energjin që në edhojnë a përshamë në mëngjes, e ke pa përshamë një mesaj shumë thjesht mirë mëngjes. Po, e një
një zemër, si më mëngjes një bukuroshëm, si mëngjes ëllës, e çka do t'ju ta ndresh këtë ditën për me pas një... Ç'është më rëndësi pi kujna e merret mesazh, për kujna do që e merret, pi familjes, pi shokëve, pi shoqënisë, pi grupit. Domethënë, nëse nuk do kësh bukur, merrni mesazh prapë tani shtripin. Ta ndresh shtripin. Ti je Pa, më ndaj që shir pemnat, atë domethënë mund të më dogu skandale me një mesazh, thu që do të dogu bukur e fituron. Shkon hon. E bukla, Bukur është brendi i parë në rajon ma që kemi punu, kemi punu një kohë shumë gjatë, ka që një kep i madhë që mbas brendit Bukur, ka dizajnera shumë talentum, në Kosovë jemi me fatë që kemi dizajnera, kreator, kemi njës shumë talentum që punojnë, kështu që jemi, dhe me thonë, ndoshta për këtë rajonit prap jemi të partë. A matë mirë janë femnat, a moshin këtë punë? Në kreativitet? Unë e kom fatin që këti kom femna. Këti femna? Jo, kom edhe moshkull, po në pozita të menagjus, këti kom femna. E ata që i bojnë dizajnë, amat mi janë femnat a moshkull? Femnat. Femnat, a? Në ata me dizajnu për një femnë, ose për diçka të dishme pas diçka një, dishme pas diçka të femnat mrenda. Apo? Po flas tash. Apo me dosh femrat edhe po mjafton edhe tash një ndaj femrave. Mjafton çu shiro. Do të thonë kokamia, i do femrat bazën në të bukur për femrat. Zakonisht është interesant se na në Kosovë kemi gjithmonë sanat për mbrapa janisme, do të thotë. Në këtë botën çdo dizajner mas pari fillon veshët gatshme për mu vesh, ready to wear ose vesh me thonë shqip. Veshët e gatshme, do të thotë veshët e përditshme. Mandena shkojnë në kotyr, në fustanat elegant kotyret, klasit lartë janë. E na në Kosovë do të thotë kena hiq këto për mbrapa, do të mas për elegancës, për elegancën e përditshme. E ajo ka qenë një pjesë sfidave tona më të mëdha, se do të thotë prej mënyrës të punimit e deri te prodhimi, gjithçka është në 10 herë ose 20 herë më e vështirë. Blerin sa por e duan një femnës më dal bukur në rrugë, ose më shku në punë, ose me kone kombinu me bukur, ose mi po skret. A dhe se një femnët e bleni këpucat, e bleni të jeshat, veshet, pantol, fustan, qëntën, të një farë rripi, kapni, nuk dilni, pa e pas qatë rrip të kombinu. Me masi vishëm për me bleta të jeqë. Nuk dilni pa e pos qatë rrëpë të kombinu më s'ka shonë, për një detalë, këthejnë në shvej. Po që kjo është e mira, është për tim se na të këna me mundësu këtë femnave me më gjithë këtë komplet në të brindi jonë. Do të të prej qërapave, që kemi aksesort, e deri të paltat krej që... Me një vend, do të gjithë shka. Kemi na me pas edhe dizajnera në pikat e shqitjes, ose stilista me thonë, ku kar me të kombinu, kar me të sugjeru, qka me vesh, cilat produkte shkojnë ma shumë, cilat dërinë ty ma mirë për në trupit ta. A kini kësi njerës si të regojnë këmi mërë parët? A dim, në një njerës të ka të zënë këmi mërë parët, mi blej për shumë. A dim, kësi njerës të ka të zënë të shko përnoj sëto, dy javë dhe ti mërë që ka që parët, vjenë dhe blinë të eshat. Sa kushton kjo? Jo, na kemi shku me shmimit shumë të arsyshme. Okej, të kapë për tregun tonë. Po, për tregun tonë. Normalisht edhe pëse kostën e prodhimit e kemi shumë të nartë, tu e ditë që në Kosovë na nuk prodohet materiali, nuk prodohen pullat, nuk prodohen lekura, nuk prodohet maqina, nuk kena prodhim kur gjodë, gjithë shka na do të mi prufi jashtë. Cile lekur është ma shtajt a blerim për shumë e... Cili material për më ndonë? Po, lekura është këtë rast. Po, kashmire është... E butja i mire. I but është, do të thotë edhe më ndofshe. Zakonisht, të na... Una brendin BKR këmë përdoj shumë më ndofsh, dhe sa në bukur i kemi disa për produkteve me më ndofsh, po nuk kemi dosh të eshtë klientit me mjadhon atë jo komoditetin, se kur të mveshesh me më ndofsh, dush me pas parashy këtu e mveshe për shdo dit. Edhe më ndofshe nuk preferot Nuk përvirot më ullash. E bëjesh një dhe të herë të një lanë një herë. Po, dush me përë me i kujtes, se më ndafshë dhe të... Kujtes me nësë pikë, mi bëmë hejlash të hangër, e bëjesh me ndafshë një afut lungën me pasull të sbosh... Pa të herë, dush me të kësha preferu pa më 100% që është të nëzinë. E lanë, në temperaturë në 100 gradë, dhe aja bëhët mirë. Sa e në të kushtush me ojblerim, për shumë një vojz me dalë bukur, të thashtë dhe njerë me shkullë punë bukur, më konë këti kombinume, sa pare kushton? Për të qmimet, tash do të tjenë... Letë e ti, tash po flasë për gjithësi kështu, sa do të kosto? Më me folë vetëm për bukur. A, okej. Më me folë vetëm për bukur. Folë të bukur. Folë bukur, më zani që aty e dimasakt. E dimasakt. Po. Do të tjetë, një kosto shumë e arsyshme mundet me qenë, këne me pas produkte, do të tjetë prej 99-ve, e deri në qmimet pagës matë nata që janë, do të tjetë... Edhe pagat e kem rinë në Kosovë, do më dhonë, të paga kështu... Apo? E më falë, nësë s'kom këshyr pag, s'kom këshyr media... Një bluzë. Mundet një pull me blejë, një pull në mujtë, një pull në mujtë.
Kemi shmime të thot shumë të arsyshme dhe kemi shku me për treg të Kosovës. Edhe prapë, se për prapë, e kemi pas tepët vështirë, se kur së mund është me pas sasit madhe, dhe të thot, e ki probleme dhe qmime me nëzirë të mirë. Na kemi me shku me sasit vogël, se nuk kemi dasht jesht me mbushket Kosovën, me një stetë të vishëve. Okej, lejnë do me të bëjtë pyte, thash kështu, jashtë, jashtë bukërës. A janë të rona? Jo, të mina janë. A ma bukërë veshën djemët, a vajzat në Kosovë? Pa, djemët zakonisht e kanë një shablan. Okej. Do kanë te për bukët me një rolk, stashtisht që ftaftër, një par rolk, ka një par Amerika, dhe thëtë 5 ditë mund me shku me që ato veç jakë në mendru dhe shallën. Në regull. Dhe thëtë, si ki problem. Ndërsa për femrave, normalisht, dhëfim pakës, ma delikates, mu vesht, ki me pas, mu kujdes për thmi, ki mu kujdes për pun, ki mu kujdes 1 milion kujtësan dhe shenë. Vakë, mërë mu vesht, thmin, 100.000 pun, në ditje dhe prapë. Në tregu drejtë, unë e djallin kom pas mu, shu që edhe me dhe pa gjom. Logaritë e tash dhe të thët, edhe punën, edhe me nejtë, të natën pa gjom. Edhe mu bu gati për veti. Edhe mu bu gati për veti. Sakrifice më dhe parhame dhe vujtje, mama menja. A më është dhe qeftë, sigurisht? Po normalisht, pjesë e rutinës është jo. Kjo njeve të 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 që 16 vjetë ma... A të karo me pas, me shku dikone dhe mu ndru 3-4 herë pa unis? Jesë po mërin mirë, jo të këthena, jo që kjo së... Po, në varit krejtë, për zakonisht, prapë të thëmë, kur ngihësh... Ngihësh, dikura? Kur ngihësh, të po veshët bukra, ose veshët qëto ditë, të në kontë të kësën... Si këta që përën kuzhinë, dhe më thëmë... Po, dhe të si në shemë... Nuk i pa përshtipe një hamburgeri mirë. Jo, dhe të na dhe të jina qatë shumë të mështë... E që është një puna, për shambull, shqiptarët gratë e veta me punë mungi njërë të patë ti, e dhe se të që është kokqyrë me i mos bleni, mos i një. Jo, për kjo veshët janë gjanë alimentare që nga vynjive. Dhe zëtë së më nëshme me kalu këtë vitin me një bluzë ose me një parfum Amerika, se të shryhen. Po, amë, ka përshamon femën që i ka një 8 hormona në shpe dhe... Unë si kam. Ka, unë si kam edhe më qërë përshamon që të vesh i kom pasë dhe para njove vesh. Po, ti si kishe të i shetë, dhe më thonë me mujtë edhe gratë tjera me i shqitë, a peti shko najsë. Jo, jo, si shetë, zakonisht veshët që i veshë i one, nuk i këthej ma lëkarë. A tu atë nuk i shetë, a? Jo, nuk është etike. Sa parë i kinë shpi? Sa parë veshë, a? Te isha, po. Nuk kom shumë, po thëmë, më ka ra rasti, ndërshëta që edhe, e kom thonë dhe publikesht, edhe po thëmë edhe prapë, një fustan zi e kom veshë për mi 12 herë, 12 dorsma, 12 evente. Në fustan zi. Do të vishin të në aksesorës, pëse dush me pasë në të darës në fustana ndryshë. Unë vetim kreatore i kam njëshin fustana lokale dhe vishë fustanin e njëtë. Qa ja, mësë të problemi në ngupje së tje? Jo, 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 jo. Po thosht të të qekit të pasion. Nuk i nevoj, unë të në kone dhe njëzve, jë thëmë, pëse duhet një fustan për një darës me pasë? Po dhe se... Kur nuk i... Që aty ma ndina e skallën situatë? Pe bërë një fustan ma i shtajti për shambull, që ti kështit? Në bukur. Po. Në bukur tash për momenti fustanat i kemi, nësë nuk a bëj, pi 35 eurove, nësë nuk a bëj. O, shumë solid. Po, dirin, ndoshta dirin 149, nuk e di sa kësajën. Ma i shtajti? Nësë nuk a bëj, nuk përmuj me thonë qmime, se halja jemi tu i karkullu shpenzimet, përshkak që kemi pasë shumë, gjdo aksesor që është vënu, do të që është, që në veshje është kasta. Qdo patenti, patenta dhe të të janë të punu përsa qërësht për brendë. A duhet me konë sa një shtrajt për me konë i bukur? Jo. Në më thonë, ka nevoj me posë mimin 5 mirë me konë i bukur, më më konë edhe i keqë 5 mirë. Jo, jo. Ka otë lirë që rrë mirë. Ti më shmë dukë perfekt edhe me 20 euro dukje kështë komplet. Vara pëshijës. Po, vara pëshijës. Një fustan të tepër të bukur me pas të jeshtë në të kumës komplet, me një detaj, dhe të që kushton 19 euro, 20 euro, me një par këpuca në varët, patika dhe një par qëra, pa duke është perfekt. Vesh varë të kombinimet. A e bjen të shkjo që femët e ka një far ego që dojnë, edhe shajnët edhe qmimi. Unë e mu zakonisht qmimi, po ama mu qmimi kërës më kanë diku në veshët mija, unë nuk kam veshët shtrajta. A kene një teshtë shtrajt që asë kur të këmë pasë, nuk jema dhuruse firmave shtrajta. Problemi maj madhe është përshamull kur të më vinë dhurata, gjithë më nështë probleme që s'din që ka më më pruse, nuk kam vjeshe. Nëse kujtona këjtë komplet, do të për veti, nështë ta ko mujtë një majic me pasë, nështë ta një ose dy, po jë... Pak ma shtrajta që jenë do. Jo, pak ma shtrajta. Po të flasë 120 euro, 130 euro ma i të, po kështu jo. Së ka pas. Mirë, ty në që të dinë, ty dhurata, banë mi thonë,
bimi pare, mandeti e panzirën. Jo, zakonisht ata që e din, çka do të thonë. Po e din. Do thotë, un jam 90% rase vjo bëj, më mirë mos më bëni hiç kujtë, se bona nervoz, më gabu më pru diçka që s'm'pëlqen. Jam shumë e keqe për dhurata. A ja huçim kanë në veshje na blerin kështu që dalin në rrugë veshme me tesha të mbrëmjes pika dillit ose kundërta ose. A ja huçim na si popull kështu kanë herë. A din, mu nëm jahuz, për shumë, që unë e bizdal. Jo, për s'ka dhide se, kur je fëtyr publike, që atë përparësi e ki, që gjithë shka të falet. Gjithë shka thonë, kjo sa jo e din, e që mundës mi jahuz të kështu këtë. Unë për vete, nështa, i kom pas disa për i veshjeve, që i kom vesh, edhe në aeroporte, kur kom kara me uthtu, edhe që më ka pas rastin, kur suardeset, më ka ardhe, më kanë thonë, falimderit që po thënë me me neve. Me kompaninë e caktume. Dhe tëtë që kanë nëjë pësaqërështë, kanë ecë, të tëtë tak, tak, të renë, jemë ati në fund, edhe më kanë tonë që falimderit që po tonë. Dhe tëtë një dukje qashtë e bukurë dhe thjeshtë, të tëtë unike të bëndë që thjeshtë, me të ardhë me të komplimentu këtë për një shtetit tjetër. E femnat a e bojnë, a kërveshën bukurë, a e bojnë për veti, a maronë sytë tjerë, se ti din këtë punë, ti ki punë shumë e femna. Po e tashtë e na, për mësë me dashë, mësë me ranë sy, vesh me... A të më thonë, veshja ko ka për me ranë sy? Po është në sy me tërhek vëmendje, me tërhek, do thotë, normalisht që pa tërhek vëmendje me... Pse më ndohë kjo përshamë? Po që përshamë, e kësha tërhek vëmendje në këtë publikut, nëse shtash kësha dalë pakës ma ekstravagante. Do thotë, kësha dalë, nëse kësha dalë ose ma vulgare. Do thotë, ose përshamë, nëse kësha vesh kombinimin për marë shamull pantolat, kontrastin te për të madhë me të portokat, me të kaltër, ose të kuqe me dverë. Do thotë, kësha marë vëmendje në... Që i bjenë kjo, si kur nasi bojnë në emisione, që e dim që ka dënë publiku jonë, i sërvojnë publikut. Po, është komerciale. Pala tjetër dhe... Jo, pala tjetër, po të... Mosa. Unë gjithë monisë nga pjasoj, mas pala unë kom... Edhe nëse s'kam pishtë takime, vesh nga për shpirtin tamë, për qekin tamë. Do të thotë, së është më rëndësi, a ka me taku dikon, a s'ka me taku, po njësë nga për vetës tamë. Më dokë okej. Do të thotë, më dokë nga okej. Që është kultur është. Do të thotë, dejte mua me këmë shku, po një me veshën perfekt. Do të thotë, që ku gjusë më së... Ku do që shkon një njëta? Do të thotë, jeme njëta. Ato e kam. Do të thotë, veshja është cjellën që ka të thamë, mandi, në thonë është një farë filozofie, e vjetër është një herë. E mirë është kja, pritëm që shdukë në mandi për cjellën që ka këna folë, që ka këna bo. Bravo, Blerin. Për cilë njërës të famë shumë ke qipë, ose ju ke bo fustana, ose ju ke bo në i detalë, ose i kja ki ndryshu një fustan që ka bo, së të vjetër. Më vishë një kësha dashme për mendë, të ndjerën në zmije pagarushëm? Ka qenë privilegjia me i majlë. Të thëtë edhe... Qëto klient që vjenë të one, në lokalin që kam të hiti kamina në kartin e tret, rrugës... Në Çaglaviz. Rrugës dhe thëtë, kënëse njësë është, jo ka analitit, për karna këshkallve, në kartin e dytë e kitë vënume në veshën e të në zmije, që ka pas në koleksionin GAG. Edhe thëmë që i vetë mja veshë që nuk kartë shmem. Aja, dhe të thëtë, uraj që nesë, mas nesë, dhe të thëtë muzej në Kosovës, mi adhuru për dukjen që ka pas të zanë e zhmijen, në po për dyshe, nuk me shqit nuk shasë. Dhe të thëtë, një apë i produktet që nuk ka që men, që më thëtë cila veshë është me shtrajta, ajo nuk ka që men. Okej, s'paguhet me... S'paguhet, nuk paguhet me kësë. Me pas në i borç, në njëri ka një pëpaj për omarës. Mu në shme dhuraj vesh, ka në i bub figurë publike në Kosovë, ose cila veshët mësë bukëri? Femën ose moshko, s'ka lidi. Që t'ka ranë syti, që doko bukëri. Pa, din që është nëse i përmeni, cilin do... Pa, në e një që t'ka ranë syti, mund më konë dhe i huj, s'ka lidi. Që veshët bukër? Po, që ka shije, që ka... Kështo? A, po që është njërë në kam? Njërë të këshyri që veshë? Mund ka veshë një shokë jemi, ka dhe ma bon A me aftëm përgjigja? Ha, që shpëdo kënë një me? Po. A me aftëm përgjigja? E, më okej. Po, përse që regullinë. Regullinë, ma? Po, për qënë përdo, që përdo kësh? Labe, në të gashim ka vesh, mu më vesh. Labe, është, një vesh, shokë vetë nështë, pe për një. Labe, në ka vesh. Pe politikarë në kush veshët? Që një vjetë e gjysë, dy vjetë së kom këshyru. Ma herët, mu i me thonë kush ka vesh, kush ku vesh bukër, para një kohë. Në të kalumen. Në të kalumen, për politikanëve, gjithë mund
presidenti thua që u vesh tepër bukur. Bukur vesh, u vesh bukur, po do thot. E ka pas si edhe çdo katllëk që ka pas, do thot. Do më ka pëlqyer dukja tina. Okej. Po se nëse përmendni këta që kanë veshur nuk është etike. Do thot, kështu që nuk s'po duhet bë marketing deri në çat pikë. Cilin prej predikantëve ke vesh? Presidentin krejt, shumicën e kam pas. Shumicën, se si politikan, do të që ke pa, që u dok bukur, u konë në për dur tona. Vjosën, a jeto e vesh? Jo, presidentin tash jo. Jo, nuk jeto vesh, presidentin. Kuma të vesh, a dhe gjama? Apo veshet bukur, bra? Besoj që tash me brendin ton. Ka me ora, do të vesh. Se e kemi veshet edhe për zyrtar. Do të zyrtare me këtë presidencial, që kemi pas dhe maherë me presidentën Jahjaga, do të kemi shku dhe në përmjet kodit etikës, do të si kemi ik ati kodit, kështë që ka veshje edhe... E pëse për moshkoj s'po ka shumë veshje për shambull? Po ka për që aje tek që sa... Që ti s'ki për veshje për moshkoj për shambull? Po unë jem fokusu të femnat, kur të dalë të moshkoj të kalzaj. Kur ti vesh krejt femnat, do më thonë mandet del të moshkoj. Bravo. Po thu që në Kosovë ka ma shumë kulturë të veshë si kur Shqipërisë si në rajon, po thua? Shumë. Pse për ndodhë kjo, e the ma herë që ka nërë kulturët, ka nërë diaspora, ka nërë kajtë, a ke ma shumë, a i kushtojmë shumë rëndësi, a pagunja shumë për teshëna, Shqiptarët, Kosovë? Po nuk e di, me të rëmë drejtë, nuk e kom kulimtu paka shumë të tregun, sa importohen tesha, material për tesha. Por, dhe të të është kogje një kostë shumë e madhe. Kostë e madhe. Kur kena mi fëllu me përdu vetëna, për shambull, kështu? Materialin? Po. Mësë me shku me morën atje, ku ta di ju në ku e morën, ku e merën ju në përbuat, po, me pas tonin. Materialin? Po. Nuk e di. Që të kashmirin, për shambull, ose që të kashmirin përdu... E mora shambull? Nuk e di. Nuk e di edhe me mëndëse përpresë dhona. Nuk e di nëse prodhon dikush material, në silant të parë, nërsa për veshjet jemi të prodhuna. Veshjet, po, po materialin, në ndën e parë, mësë me blena, mësë me shku me të parët, për shambull, këta dhjone, Itali, Fransë, Spanë, Turki, po me pasë një fabrikë në Prizren, që është kanë fillu këpucat, për shambull, në Suharek, që është kanë fillu shumë mobilin në Kosovë, me pasë edhe lëndën e parë për tesha. Në, nuk e dhjetë. Qëfar trendi ka marrë si vjetë i veshjet të temnau? Bukur. Po, që dhjim është, që shka më do ka ja bukur? Maj shkurt, maj gjatë, ma ekstravagant, ma klasik. Na kemi shku me veshje ma elegante, dhe të thotë njyra që kemi kombinu, kemi përcjell trendet, kemi shku në njyrën simba sezonës, njyrat në krem, njyrat mintit, njyrat është e vjolca, lila, njyrat dhe të thotë kemi shku edhe me kontraste njyrave, dhe të thotë me qenë se është brand dhe nuk është koleksion, e ki një lojshmërit ndryshmet produkteve mbrenda në ta. Dhe të thot, ki prej qërapave autoktone tonat. Me vegza, kështë me? Jo, me vegza. Êshtë dhe kemi kriju një arush tonin, edhe që ja kemi qitë plicësin në altë. Plicësin e bardhë? Po, plicësin e bardhë. Një panda tonën, kështë me? Edhe dhe thot, është e kriju me prej dizajnireve tona, edhe dhe thot, e kemi veshë me bukur. Edhe kemi në qërapa. Vetë qërapa? Po, vetë qërapa e kemë. Dësët është nënën e majtë qërapa e zinuat. Edhe dësët... A kam në posë këtë tisha që atë shajën e arushës? Shajën e arushës jo, vetëm qërapa dhe kanë, edhe këtë disa për produkteve kanë si siluet. Nësa logo jo është logo e mes dy bëjave. Nëse dhja e ke po, e ke atë kërra me po, po. Logo në bukur. Dësët që është e bo me në natë mënyrën që është më rrethin brojtës, formën e zemrës, është ndamë në dy pjesë, që është ndamë dhe zemra, nënën e djathë dhe të majtë, dërsa bëbëjat, në dhomat, struktura e zemrës është ndamë në katër dhoma. Nëse e analizën logën, që të tash bësoj që mund është edhe me, dhe sa na flasme me ilustru edhe me kësaj, dhe të është ndamë në qatë në dy mënyra, në katër pjesë, dhe që është e lidhën, po, bëbëja që është e lidhën me një aortë. E pse kënë ndonë katër pjesë, për shumë? Bëbëjat janë. A bëjat, po, katër fusha që e kanë? Po. Katër hapsira? Katër hapsira, dhe të nëse e analizën ona, nëse e shë, dhe të është forma e një zemre që është e ndërlidhën me zbu, bëkërës dhe bukërës. Oke, a ki qëta është pe kërkesa që ti e manë menë pe që mërës me këtë punë? Për shumë, të ka olë një kërkes, po du një fustan qështu të prejmë, qështu të kësëjmë, qështu kështi që ty të ka po me kësh. Ose të ka doke interesantë.
kërkesë më interesant. Për shembull, ai fustan më duk. Po na zakonisht me klientin gjena gjithmonë gjutë përbashkë. A janë zosh me femnat, këse duke, ko qatë zosh me janë këtë drejtim? Pa, dhe sa vinë të na, vinë për në buqare. Po, ma ndi, po kanë kërkesa shumë që kanë herë thutë. Jo, nuk më, nuk gësaj që kanë kërkesa. Je kujdeshme kështu me klientat, dhe nuk se... Në jemi, jemi të kujdeshme shumë. Pa, mendo, me... A o mazë me bo biznes me femna me moshkë, Blerin. Në moshkët më fort kanë herë as nuk i provojnë asgjë. A din që kur provoj kur filloj me po biznes me moshkë, më sani na më me kuptum. Po thosë nuk janë zosh me femrat kur dalim me bosh shopping nga kur dalim me zgjidhni fustan. Po nga kur ti je dizajner, ti dush me pas parasysh, dush me qenë edhe psikolog e mirë, dush me qenë edhe menaxher e mirë, dush me qenë edhe avokat e mirë, dush me ditë me mbrojt produktin, dush me ditë me ndrumendjen, në mënyrë të qetë but. Pse çaj produkt nuk është për ty? A ka ndonjë që e ka kujt që nuk i ndrohet hiç? Çito më do pik. Çikja po më janë edhe pik. Jo. S'ka kështu? Jo, nuk ka. Zakonisht, këtë qika të reja kur na vinë, më ka ndodhë përshamu dhe lëras, kur kanë qenë shumë, ka qenë më moshë, se unë tash qëmë në në vetë, dhe të di që Eva, qika ma përpara në dëgjën, këndë tjetër se sa që më dëgjën. Bashkë moshatarë të vetë, ka një herë. Këndë tjetër, dhe të edhe e di që shumë raste, shumë shpesh në ndodhë që nonat nuk mund me gjetë një mes me qikën e vetë për semimaturë ose për maturë. Okay. Edhe tashë kur të binte na, unës vetë danë cilësin e nonës, nuk danë manë cilësin e kreatorës. Kreatorës. Dhe të masë pari kom qërë që thjesht qaj e qikë, që atë fotografi kur të përdorë, masë 2 vjetë, 3 vjetë, 4 vjetë, ose 10 vjetë, mund i krenore me... Mi rezistu kohës. Dhe të qaj e para, e dyta, që ka shumë e rëndësi, mos me dalë vulgare. Mos me dalë vulgare në... Që shpë ndodhë që i ka në rrugë, kërë pishe kështu, që shpë veshën që i ka në rrugë, djemë që i ka... Më të rrgu drejtë, unë pishe që i ka në temë, do thëtë, unë... Ba bitë, në pëthëm, ka ka dollë. Ka ka dollë, ka ka dollë, do thëtë, e ka stilin krejt në atë për mirë. Farë stili, është kë? I ka e të nërë këtë farë stili? A i dinti që shumë shpesh, Eva e ka mundësin me pas këtë veshët e botës, edhe brendet, nësë dojnë edhe me pas edhe, qka do që e ka në mendje me shku dhe me realizuj, e ka një stil shumë qudeshëm. Si është, me i do kështë dhe që të do kajherë. Do pantolla, si të shumë, do flok të kajherë, po. Do flok të kajherë, po. Qështë i përqohet, për gjumit. Që është i prej ngërshon që të kapin, edhe pse edhe në shtadëm kërë kom qenë moshën e saj, kom qenë... E pse me i një femrat i dojnë përshamull markat, përshamull që brendin tonë, Louis Vuitton, Gucci, Prada, kujtë të jonë, pse jenë zonë shumë mas markave, adin dhe një qikë qytetë Prishtinës shumë bukurë dhe ishë në 18 firma i kanë tropë, ose moshkull, ose s'ku të dionë. Pse dojmë që ka shumë markat na, pse jemi zonë mas markave? Pa e posi që onë të lujvi të nëzmohët, njo mas pari shto pedi. Pa e posi por syuza Gucci... Nëse punon vetë dhe i ki standardin e jetës tjilë që mund është me ble vetë, një qëndë është nuk është... Pse i dojnë më më ndërëson? Dhe të thotë, pse mos me pas? A jenë të mira, pse i dojnë? A banë me dollar me qëndë që së kësosh që anë e firma? Unë është me dollë, unë për vetë një cent që kam investim në trupin tem i kom qëndët e që investoj. Vetëmit investim që mund pëlqejnë. I pas ke pik dobë qëndët. Sa qëndët e ke i Berlin? Jo, s'kam shumë. S'kam shumë, se s'kri vakt. Nuk është logikë mi pas 40 qënta. Se ti qëntës e vënon qatë qënë që i lënë dokumentat e ki, e vënon një 2-3 java, një muja. Këtë moshtë dhe vëshjetë. Dhe të ti kam një dështa 6. 6 qënta. 5 ose 6. Qënta, qështu, që si firma? Jo, kam prej të qështave dhe rritë në kësaj, më varët që shështë. E lira. Po, e kam për shembull një të mirë, po që ato, nuk e madhuru se tash edhe marrë të firmave. Ashtë mollë që ajo, ansambili hitë që ajo mira? Jo. Pak? Ja, ja, jo, edhe shumë e papërshtatshme. Me qka kombinuat qanta? Me këpuca, me qka? Me këpuca, aksesor? Qanta, rrypi edhe këpuca shkojnë kombinim bashkë. Kombinim bashkë. Do dhe të në trupin tëndë që të shme pas vetëm 5 aksesor, 5... Sene. Sende që duhet më dokë mirë. Për shambull të që tashë, ki këpucat, i ki pantolat, e ki setrën, këmishën, edhe për shambull më shme pas një aksesor ekstra. Lukëthin, e kam një pjesë lukëthin. Kjo pullës për të këpuna? Kjo pullë lukëthin, a? A, po. A, po. Po, që kemi hek ma shumë? Ja, do më dëpsu, hala. Ja, unë lukëm bo për mutrash pak. Mali është mutrash, e ban lukëti mutrash, përreqëshe. Ola, nuk e di, unë është isha komisë dhe naj ditë, kam i thuj dyrtë. Pse, po... Po e mutrash. Po pletësosh, a? Po pletësona. Pa i ta stresi... Stresi? I punës shumë. Ma herë, dhe të t'jem kërma vitali, se kom pas... Me bëkërë, kom pas këqëll. E kom pas kryt rahat, dhe të t'kina punu se zonë, se... S'ma ka një, edhe. Okej. Dhe të t'ashti, është përgjithsi se ti pja imponon
Një brend dikujna me vesh, vesh, me shkuaj... Do të të përmbajtë, të kemi qitë në trup qatë produkt. Do të me pas, po, do të me shku në 5-6 laboratora i materiala i produkt para se marë në trupin tënë. Po thu që do të mu testuaj, si do të mu testu, se ti nuk mund të të higjenik me normalisht. I patentu me këto që komplet, do të licensu. Komplet, na i kemi të do të kemi që i kemi pre, të janë produkte, do të që i kanë kan, kalu... Grimi, që ka po do këtë grimi i vajzave? Dite, për shumë, a grimomi shumë, na? Po, pse jo, kur dojmë unë, tash ka po shumë lesë, tash me filtera telefonit, po ndreshës, s'ki nevojsh më lyrë. Në rrugë, më e shetë, në rrugë, të hitë, market të shku. Po nuk e di, unë zakonisht nuk jam adhuruse, do të thotë sa do lyta. Si, jo, sa do lyta. Do të më pas pa para 2 orë gjysë ishte trishtu se të kishim menuar që një ka orë një stan faqe. Okay, ku shok jo. 15-16 vjet, tani 20 vjet do të thotë. Do të të palë me pa ndrasht. Normalisht po thon na shumicën e rasteve ti ndreshesh për çefin tan, jo për të tjerë, do të thotë. Edhe ato i ndreshën për çefin e vet. Se jo, unë kënohesh na kur i shoh femrat e veshtave të ndreshta. Po kultura, thamë më herë, po pyet si trenda, domethënë është edhe më shkuën në dyqan do të më kon më duk bukur. Edhe më shkuën gjithçka mund të shkon më duk bukur. Domethënë gjithçka. Gjithçka do të shkon duk bukur. Edhe në kështat kur të shkon burrit tan do të shkon duk bukur. Shoki, më duk atë që s'ka fal zoti. Po de, po marr para sy, nuk i nevojë me dalë si arrush. Sërë tonë mo, domethënë ti mo. Jo, jo. Pijamat, a ka pijamat bukur me? Po. A keni edhe kët linjë të pijamave? Kashmira, sa ja buta. E mirë, se e kena një material që rëshën që me... Po, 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 me to me plejnë s'në oqër të qysha, me pijome... A me ka pu me pasë postovat me të njëtën... Në të njëtën... Material. Material, dhe fëshku të shëvejtë të më dëtëru. Qysh plejnë ti me mendimin në Velani, ku që është i nonë në Dardani. Keni rëshit. Të poshtë për Velani, së të poshtë. Keni rëshit. Perfekt. Edhe këtu të më thonë janë. Po, në gjithë shka po kemi shku. Kemi shku, thash prej... Os dirin zhë. Po, derin, tash për momentin derin, dhemi derit të ka yja. Y. Alo, zhën se kemi kapë se zhën. Y zë zhë, dhe më në dy shkallë, dhe një të shkronja zhë. Kemi punu shumë. Kemi diaspora kur të vinë, a blinë të isha me që për Gjermani, për Zvicër, për atje? Na nuk, me online nuk kemi punu. Me, me BKR nuk kemi punu, me, me, jo, me online, nuk kemi punu me online. Ndërsa me bukur do të fillojnë atash, do të i kemi dhonë prioritet personave që vinë lokalë. Me pa produktin vetë. Me prek. Se nuk, po, me prek. Do të me pa që t'jesh qëfa kualiteti është. Si të që tjetë unë nuk mura kompliment për teje, po do të veshjet, veshjen e kom për bukur. Ti mu mësile, prejtë dhe në fund, Po du më të regu që... Po du më të përshëndet, më të pashë që vesh... Po du më të regu që veshën e kene bukur, do të elegant, bukur, do të gjë klient vjen edhe she, e mënyrën e prejrës, teknikën, që që kemi bo, do të e kemi... Kjo është veshë elegante, për të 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 Ma klasike. Ma klasike, ma bazike. Po nëse heki setrun, del, se do të dikom edhe korsetin, për funi me të njëti material, kështë që del pagës ma, jo ma vulgare, po ma... Ma qka? Ma night, kështë, ma party, ma... Ma party, se është një fjallë tjetër nga që përdojnë me që... Që zonë është kjo të mësë, mëna? Pëllëmëj? Ma cula gati, ma hall, dhe gratë të natë të nërë, dhe ishe ma hall. Ma hall. Edhe ku dirë, ku vikët nëjë grua, dim me najtë, të ke mos dirë se ka ke hall. Dim, këta u qitu, mos më rësial dhe të dira heqë. Mirë, Blerin, po thu që diaspora ka bletë tesha kur ka ardhë të ti. A keni ndijat ardhën e diasporës? Po, po, normalisht, se darsmat janë, edhe kur na zakonisht në BKR kemi shku në përmjet darsmave kemi funksionu. Nërsa tasht me bukur, besoj që edhe diasporës këna mi ofru mundësin që t'jesht mi pas veshët tona. Besom që qatë shumë ka pas impact bukur të jashtë, sa që hala pa i qitë vetëm 5-6 produkte i kemi qitë në fotografi, edhe dhe të qatë shumë sa që qatë produkte që rikëm qitë, dhe të vetëm, mos me exageru, veç jenë... Jena populli bukur, bre, kena qef më doke dhe bukur, jena më të bukur në botë. Edhe ma të rritë, edhe ma të rritë, edhe e kënja shumë zemër butë, jena. Êshtë të vërtet, jena të mirë. Dhe të mirë, jena. Kështë si popull, a kena parë, heqë, të më nëse kur jenë trekti, e din, e matë, minifë, e kini fa matë, si që këj popull ka lekë, dhe më... Për më veshë, për kësin e vukanë. Në kursenë, a? Po, në kursenë. Kurse, është mirë. Nëse ti delë në qendrë të rektore, ti mundesh me pa që shdo e dyte femrës e moshkullosh me kese të veshjeve. Veshja është, me thonë, elementar, veshja... Po, dhe është një diçka elementar që të mu vesh. Dhe të mu vesh. Qështë është me hangër, ti të shë të mu vesh. Sigurisht. Kështu që...
Po, tash mundesh me hangër mish, mundesh me hangër edhe pak më kështu. Po, mundesh me vesh edhe me hangër në burek, po mundesh edhe me hangër edhe biftek. Me biftek. Se mundesh me vesh edhe pak më thjesht, pak më thjesht, do të thotë, më spërmani emra brendi dhe mashtrat e Maxene. Po shqiptarët nuk kursejnë, më thonë, këtë drejtim. Jo, nuk kursejnë. Po thirr mamën telefon, për çudi, mamën. Lajmëroj mamën gjesht, më thirr mua mamën, të thoj që jam të fort për çfarë fustanat e kështu të që të tesh është më zorti me çep edhe me mi body design. Vellos për shembull, pantolla, fustana, setrat edhe paltat. Më të komplikuam, a? Më të komplikuam se do të thotë ka shumë stresa. Ka shumë stresa. Pak më trosh bota jo. Po do të thotë stresa ka edhe kosto është më e lartë. E prodhimet. Okej. Okay. Dhe sa fustana atje më atlet më punë. Më atlet. E vellot kështu të nuseve Blerin? Po varet, vellot për im dorët çka janë, ato do të thotë varet pi orës për im dorë sa punan. Do të thotë ti mundesh me pas një vello që mundesh me punu 20 orë punim dore. Po. Do të thotë po mundesh me pas 2000 orë punim dore. Ka një vello 2000 orë punim dore sa? Çka bani me to? Blerin? Do të thotë po kulturën krejt komplet stafi, realizohet, këtë punim dore është çdo guri, çdo kristal, çdo lule, çdo detaj që çitet, ajo është në dorë, ajo e në llogari. A po është ajo që kjo puna dorës 20.000 orë sa the? 2000. 2000 orë, a do të thotë këtë ekipa 2000 orë janë kujtash shumë. Po të po, ajo nuk e bën ti për një javë, gradualisht e bën. Ka kosto mendje ajo. Ka kosto, po ti na nuk është që na vlerësohet të kosto punim dorës. Produkt, për shembull, ndonjë vello që është dihet se kjo është vello shqiptare, që kjo është vello, po ku ta dijon e tur. Dupletën e ki, edhe UNESCO ta ka pranuar. E kem domethënë, po. Atash që ka u hyrë në UNESCO, bravo. Kjo është e mirë që u bë. Domethënë është një produkt i jonit që është tamam kur e vesh. A ka kërkesë për këtë lloj vello? Për këtë lloj veshje në treg? Në të veç pagës për vello, për primdore apo për dupletën? Primdore. Po, dupleta mund të më bëpun për primdore. Po, normalisht se tash fillon sezona, na jemi fokusu shumë bukur edhe pagës punën e termineve të vellave edhe të kësaj, i kemi marrë, po nuk është që marrë une me bëkërën, me terminën e brekërën, se jemi fokusu në bukur. A jep me qëra kështë të bëjë? Urna? A jep me qëra? Jo, për momentin jonë. Rënd, s'ka kështë? Jo, nuk dojna me qëra, se edhe pse shumë ma praktike është me marrë me qëra, se sa me pas vellën në shpe, se është mas pari edhe ku kime lonë, dëna, e madhe. Aja ta nëzën një salën, dhe më thonë, ti me shtre ato dhe me shtimi një farthejzit gata dhe me qitë mjarë mona ati plunë e mini e bën bljusht. Apo kërë probleme minime? No, jo, aty e kemi në të lokalin e kemi, jemi okej me atë pjesë, e kemi vështë në lokal i rikështë. Kënë mini të shashtrizë, dhe më thonë, jësë kemi lokal. Ta qënë një podrum të isha dëmë. Mustuj. Mini, i prish? Apo? Me që luaj mollë. Molcat e prishin. Ha? Molcat e prishin. Dhe mini maj? Po një me që luaj pacovi. Ma du të mi thonë që ka fra mi kështë. A i të hanon e punëtoren. Në më thonë që ta prish velon, të hanë punëtoren. Hezi punëtoria, s'ka mo me punu punëtore. A të i pacovesh, nuk është mi. Pacov dhe mi mal. Fari ide, shari ide, a ki por zot. Unë shpitu të kam, sënë s'kam, unë dipari kam. Edhe këtu nuk janë të mjetë, janë të labit, ja këthejo, në shperi, një par pëgjome, kam të mjetë, atë të farshapin. Sa materiale, po ki pëgjome, atë e ke këshyrë? Ja, zdi, veq i veshë, më mërë. A ke vrej që 90% në tesha vëna kur si këshyrë me të shkaj kena produkte këto? Kur një si këshyrë, kur një? Po dhe qaj është e ke qaj unë, masaj është të maqin e lanë, edhe prej, do të të prej, Extra large bot S. Po, do të se këshyrë me. Po, do të thotë ose e kap me një hjek me. Po këtu etiketa. Po unë nuk kisem han di syr. Gjithmonë han. Se më nimat han çike etiketa. Do të thotë shikoj, do të thotë çfarë gabim me bojna. Do të thotë masan do të vjen klienti do të thotë që uhini valla. Uhini nuje se po mndej. Uhin. Normalisht do të thosh më po shto më këshyrë çish. Po thonë se na si ta veshëm në herë. Po ka sot shtu në shitu kur kom çit etiketën shitu e kom çit. Ka diçka jo. Ka diçka jo, lodh kom harxhu tru për me çit me shkrua me dizajnun me çit. Shumë shkret. Shon në fill. Po drejt tenë. Edhe në vetë kom bëu deri tash. Ja tipin okay. Po po donë të kështu. Edhe kështu mënyrë shumë të rrap, strak. Apo thotë që janë të sakta këtu. Normal. Dhonat. Po ti ja bën sakta po. Normal se ti na vin kosohet për shkakun. Na kena brendin, ne kena international, do dal me unë di që nëse mas nëse mu mund mu këtë produktin ose e lën, i shkruan 30 orë. Edhe lan 30 orë dhe i heqën ngjyra ose prishët. Allah, në Miami i kalon me dorë, këtu në herë më motë edhe i tërkën vek kurrës nuk hiqin as nuk zgasin as tashti. Maqina e lamjes, temperaturën 120 sa është ajo, e rrëm pak, 90, edhe kjo atjerjes, tani mandej, edhe kja po hike pak. Që aty e probleme, pëse këshyrë me kështë që s'kësha rekomandu, mos mi hike. E kënë në faj? Faj e mas informimit mirë. Po, po, jo është i femnal, që nuk e këshyrë ato kështë në maqinë, ose i moshkujve, e ati që i mbedhë me të punë.
popullit për me qatë jenë në rishola neve, në rëmë një mojë zëtë, se që është jenë të hikë në përmenë, ka një herë. Jo përse se këmi përmenë. Jo, për bëjnë e gjallë, se kena menë bëna, kena me shi, do i blerin lemo për neve këtu. A më shërë përmë duke të që më të blerin. Han, ha? Ti zakonisht të më të blerin. Jo cipi, thamë, cipi, thamë, që është një ngush blerinën, po këtu në emision për publikën për thras blerinë, se përndryshe mesasht cip, cip e hejtë ardhë. Blerinë, shë kemi thonë shqiptarëve të bukur, për fund, vesh në bukur, mos kurse një kur gjo? Êshtë me rëndësi të jeshtë mundi mirë. Po. Êshtë mundi mirë. Që që zote kemi kalu Covid-en, dhe të që edhe kemi kalu, dhe të kemi fillu me me mendu ba ndryshe. Kemi fillu dhe të me mendu që të jeshtë, edhe pse, në botë, brendet kam pas shumë shqitje gjatë Covid-it, përse që edhe. Po, njësë kam e bërë, kam blirë. Po, kam blirë. Dhe dhe na në Kosovë dhe kemi parë që t'i është parë dhvynë një pasë për dhjumë. Po, patëm tutë. Po, tutë që në kështu në minil. Edhe në kërë. Misha ke vrejti që edhe që ke pasë parë, s'ke pasë ku? Nuk po hangëshin këtë parë. Dhe dhe në këtë metin ka nako milë, edhe sa kena milë. Edhe sa kena milë. Edhe u krima. Dhe dhe që në ka ndiku shumë. Eshtë shumë e nësi shërzoti që kemi kalu që atë top. Dhe dhe ta është atë hidhën politik, ta është fori prasjacione, po më zëzatë. Ja, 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 mësirë, mitë, mështu. Po dhe atë mitë dhe pasë vërë. A u tërën shpesh, Berin, a u tërën shpesh, a delë shpesh, qëfarjet e ki, qëfarjet e bënd ti edhe reja e ish presidentit historik, doktor Ibrahim Rugova. Qëfarjet e kiti, qëfarjet e bëmë? Që tash për momentin kretë jetën, që e kam Prishtin, aeroport, fabrik, fabrika ne 2-3, mas ekspom dhe vena mande, ose në Prishtin, prap në fabrik në Kosovë, në cilin do shtetë, qytetë që i këna pasë. Këtu kështë që nuk më kara me shëtit, edhe që kjo ka qenë një për e... Arsyjeve? Jo arsyjeve, po ndjenës të fajt që kam, që thjesht që s'kom rri me dalë dhe me shëtit me thmi që sa u dashtë. A i kreve pund? Jo, halja s'kom kry. Jo, dhe me dhejtin hapët njënje për lokaleve, me të nantin... Dhejtë mars? Me nantë mars hapët lokale, me dhejtin hapët njënje dhe me të nantin hapët njënje, kështu që momentin e parë që hapën... Nestrit? Nestrit, jo vash nestrit, se du me këshirë që shme shkojnë. Mas nestit për shresaj. Sa orë i bën gjumë, Blerin, sa orë a flanë, zakonisht? Qëta shkone fundi, kom fillu me flajtë që të thojnë të në, me pullat. Sa orë flanë? Nëra në, në ndë gjysë, kur s'ka jëmë shpe, jëmë shpe, unë në gjëmë jam. Në nërën, sa qovë është më ndëj? Nëra 6 e gjysë, shome. Qa? 6 e gjysë me në gjësë? Po nëra 7, bomi gati e qojna qikë në shkollë. Bravo. Dhe të nëra 8 jëmë në punë. Zakonisht para pëlqaj e preferoj me pikë kafën e mëngjezit me shoqnin që e kam. A nuk petër buqë unë 6:30 Blerin për një me, a? Jo, po më kam burit... Po që është kime arritë? Do të të në raste kur kam... Kur qëta shëpëm pagës me e qetë, po flej herët. Se për ndryshe, kur kemi punën dhe kur kemi obligimet, ndodhë dhe me staf dhe të të që... Nështë ta më thonë 36 orë, me 2 orë gjëmë të nga pas. Verës, dhe më thonë, ku fillon sezona pak ma gjallë, kështu pak ma intenzivë. Po të nga qëta shë kemi pas sezonë të në kohën me bukur. Dhe të kemi pas pushim heqë. Se dhe të me kryu një brend... Shë kanë do të shë me pas sezonë? Me kryu një brend për fillimet, dhe të të kime marë punë. Ka punë mrena më ndihë. Mas mrena, dhe të mas pari dhe të shme bo patronat, letrat. Mi a qitë dhe të në letër, vizatimin, planin. Mas a dhe të me bo prototipin. Prototipi është tipi e para, që të botë në patisk. Këshyret në dreqet, jo, prototipi është. Qështë ka më doka, skeleti? Po, do të kjo. Nëse na pëlqenë qështë doka të prototipi parë, që zakonisht gjithë kur nuk është e para e në regull, do të thotë, shkojnë atë qatë produkte që jesmi material. Pi materialit, do të thotë, është e treta. E treta, do të thotë, pi materialit, do të thotë, masanina, nëse është në regull, shkojnë gradimi i numërit. XSS, ML, XL. Po qatë problem është se zakonisht gjithmonë kira qefë nga më konë S ose M. Të femët? Po, dhe dhe ka njerë problemin ma të madhë kina me pasë, fëndoj me kësine se na disa për produkteve kemi që për një menjën jetë me standarde franqeze që e kemi pasë, dhe dhe është pagës ma kalëpi ma ingushtë, kështë që mos letu të në qikat kërë si bjanese, ose eme. Mos letë kompleksohen. Që fëse është S dhe më thonë e pasë me numën e koqatë kokëmi? Unë jam M. Po të kanë zaif pa të qysh. E si është këgja për fajza është këgja i vogët, kështu si nëmër. Shqiptarët e matë mbarët e gjysh bëjën, këgja kështu. Jo, në standartin e kje patë, 1.68, 1.90% shqiptarëmnave. Këti standartin. Mesatarja, po. 1.68. 1.68, 1.70. Tamanja, me këtë hajrit balë janë. 1.68 me konë nërmanë balë. Blerin,
dëmët e uru punë marë me krejt brende tua, i shala më rëzat të shkon mas mirë ti, edhe i shala të shkon që shtje kemi ndu, se ka ande kemi ndu mirë. Kemi punu shumë edhe, kemi punu shumë edhe, kështë do të është këtë falë, stafit perfekt që kom pasë, që tjeshtë më kanë ndajt, mbrapa dhe më kanë përkra. Do të thotë se pa përkrajnë e tyne, kjo vetëm mënyrë ekipore shpëtëm. Si ti, do të thotë ti delë këtu, po më basti është një ekip gjigant. Çka mi bo pak tana? Veç kështë mund më pik ka një Golden Eagle edhe me dhonë që shpëtë e në natën e mirë. Mjerim, apo që është ngom tash ta shikoj që të veshin që the nuk më pyte heq? O që ahot ta. Cilo pak? Nuk është të tike me më sigurisht. Me janë cikut për që ahot. Kjo është poliester me pamuk. Poliester me pamuk. Po, do të që nuk rrudhët dhe është material që mbon hekurin. Aja ki nuk që mbon hekurin? Po, do të të... Aja ki nuk atë pjesën në fund qaka? Aja, paska. Ku i shkru në sa më ljadë në temperaturën këtu? Kjo anë ashtë i shkruat, nuk i shkru këtu. A, okej, me në vështë i këtu? Jo, jo. Këtë nuk të i kam, mëse më hajnë në qyshë, me njëherë. Po, mëse aprish labit. Ja, labit, se guzemi, apirë këmira këtë gapet ashtë të kështu. A du në me në talon ka masë, e kom kompleksu në me në kom? Jo, ti duke është shumë bugur edhe ullë dhe në kom, dhe më thonë një femën model që mund me të morë edhe femën atyra si model qështë duke është, qështë fletë, qështë artikulion, qështë sigëtës, je një zonë e ta manë kështu vertikalisht. Sa përna kështu që këtë veshit e ti, për shambull? Që, po bje fjallë, do morë dhe mi bleni partesha. A di që ka ka këthesht të në kohën? Po të bje në temë, që e kitonë, do t'i mulë një Këto ka jam ja? Aftë në anë ka jote, bile një herë dëdok në mira, është të takshimë s'ka mira jote, po më qëtë më mirë. Në e këto janë një lojka mire, abdal bukur? Perfekt. Tregona, sa më në kushtu blerin? Halo, nuk e kemi qitë qmimet për këtë deshja. Halo, a? Jemi të kompletu i kalkulu. Edhe në herë, që është e manë hekur që kja paka? E manë hekurin, po. është material që nuk rrudhët, nuk thejet. A, me hekur? Ta shka hypë heke me Berin, du me kështu shtrajta, disa orit... Armatura! Armatura, orit shumë shtrajt! Berin, që kemi thonë njerëzve për fund? Une që kemi thonë, vishmi uru shëndet, të kemi shëndetin. Publikët ashër, ishim në këtë pjesë me kreatorën që po i vesh njerëzit bukur dhe po i banë munit ljumëtër, se a ke po këtë ishë bukur veshën, një ishë ljumëtër. A po, e merë një parë, një parë, një gjeni kështu të randë. E pështë të Nuk ta një. Jo, së është me rëndësish parja. Parja nuk bënd të ljumëtën. Mi po, sa nuk është? Po, vishë po tam që parja nuk bënd të ljumëtën. Unë e kam një problem, Gjerinës. Mësë është, mësë jam i smut. Kuj blejtë e shatë e mija, nuk ja u qili kur gjepat. Se në qofë si ja qili gjepat, jam gjandje me shti një shpi sana në për gjepa. Nuk ja u qili, a ma mirë? A të në gjepat që kanë nëmbjullë këtu? Që si kërkesë interesantë së pas në pasë. Më thonë jam në regullë. Jem adhuru se gjepave, edhe fustanave, edhe funave, fustanave, së lem jo qëtë gjepat. Unë si t'ja qëllit, dhe më thonë këtë... E të telefonin kërde që kemi, ku e që, ku i manë telefonat? Qonë të shti. A, për së qonë të? Ose ndorë, janë ndorë. Kam i qonë në shpines, këtë qanë të kam to, me qebe, me bukë, me krejtë. Po të e pas këtë qonëtën? Po. E na dhe të fe Ato që ka femnat kanë interes... Së më kallon kërkosh në kom që ka që gatë. I gjenë të ti, për do kësh bukë në kom. Qërë, se the e kam kompleks. Pesonë dhe me i këtë kompleks. Unë e përshkoj rrëdhe dhe pakti. A u thë marketing, Berin? Hajë që shëpo marketingu për shambull. Pedim që ti dhemesh i tesha... Kënë këna sponsor? Plot këna sponsor, po ty që për shambull Golden Eagle ose Relax. Njësa i kemi, të dytë. A është i njeti produs? I njeti produs është. Prodohet në Soarek, në kompanin gjigonën në Kosovë, Frutex. Ska problem me mikrofon. Ok, fani. Hajde, ka kamera jam që të blerim. Ka ma kamera jam? Të ta, qështë. Shko me një pik marketingo. A, thash mira pa lida. Jo, nuk e thash. Hajde, qështë ka me thonë. Punti këtë ashur ishë në pjesën e dytë të këti emisioni me Blerina Kloko Qërëgova. Po, blekë këtë ashur, ishë me pjesën e dytë me kreatorin e modës Blerina Kloko Qërëgova. Vazhdojmë me pjesën e tretë. Kushe më safir pjesën e tretë? E mole vesh kur këthejme. E mole vesh kur këthejme. Marketing.